Besimet fetare në vend janë karakterizuar nga një harmonie vazhdueshme mes tyre, një cilësi e veçantë kjo të cilën e kanë vlerësuar edhe të huajt. Megjithatë, ka pasur raste sporadike të individëve radikal, të cilët kanë prekur pothuajse të gjitha fetë. Përgjegjësi i zyrës së katekizmit në Kishën Ortodokse, Miron Çako, thotë se individët të cilët dalin me qëndrime radikale nuk përfaqësojnë komunitetet fetare. Ka individ, ka persona, por këto nuk përfaqësojnë komunitetet fetare. Të gjitha persona, të cilët mendojnë se kështu i shërbejnë fesë atyre, këta dëmtojnë fenë atyre. Çako po ashtu shpjegon edhe mënyrën se si komunitetet fetare mund të ndikojnë në parandalimin e këtij fenomeni. Duhet pasur kujdes nga komunitetet fetare që t'i orientojnë në besimtarët e tyre drejt një harmonie fetare. Njeriu është një qenie e arsyeshme, duhet sqarohet. Për sociologun Gëzim Tushe, feja ka një rëndësi të veçantë shpirtërore për njeriu. Ai thotë se ky besim në dorë të gabuar mund të kishte pasoja për shoqërinë. Nëse feja bie në duar të besimtarëve ignorantë që janë radikalistë, dhe që kërkon të shkoj e tyrja dhe që ata të jenë dominant mbi të tjerët, atëherë kjo do të thotë që do të sjellë shqetësim dhe pasojë sociale në shoqëri. Sociologu Tushe thotë se rrjetet sociale e kanë bërë më të dukshëm këtë rivalitet fetar. Teknologjia sot ka bërë të mundur të evidentojë, si thua, ato që kanë qenë në gjendje latante, në gjendje të fjetur, të padukshme apo kështu sporadike, besimtarët kanë mundësi që teknologjinë që ata e kanë dhe e zotërojnë sot ta përdorim për të përhapur vlerat e mira që kanë doktrinat e tyre fetare në shërbim të njerëzimit. Të martën policia shpalli dy persona në kërkim, pasi nëpërmjet disa videove ata dëgjohen të ofendojnë besimtarët musliman të Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës, duke thënë se për ta nuk ka vend në Shqipëri. Dy radikalët fetar, Anton Zefi dhe Luiz Marku, akuzohen për veprën penale të nxitjes së urrëties.